Pra si që pa me mram Eglin, kjo është këthy për një hakmarrje. Që kush i ka nej ma afër si me ken vajza e saj, nuk i ka nej kush ma afër se i ka nej Rozana. E duke e marrë me të mirë, e duke e qetësue, e duke e këshillue. Pra filloj direkt me Rozanën. E filloj direkt me njërim me gjestin sa po fut që nuk i dha dorën dhe ja bani haj. Shikjeni se kjo është fut me një emision gjestin për ta hell poshtë, për ta demaskue gjestin. Sikur ato veprime që i ka bon gjesti, kësa i kanë ra bom më shpinet. Gjesti i ka thonë me mira herë, e ja ka bon qartë gjithë lojnë e ti. Shihni videon mrapa. Shikje gjesti. Kjo është këtu për të hakmarrë me të. Kujdes, haj. Është me ngarkuar me mision. Kujdes. Çfarë? Jeni mirë? Kokatrosh. Nëse kujdesesh, në ti menin, ka me të nëzirë jashtë. Me të në mundësit që ka. Pra tashi, ta komentojmë veprimin e saj dhe hyrjen e saj pak ma gjatën në format detajume. Ka dalë ashtu siç ka dalë siç e kem pa të tanë. Kur ka dalë jashtë, e ka pas e ka ullë vetën në shkallën më të ullë dhe ma, si mund të ekzistoj. Normalisht që është ba, me vera vetën se nuk e ka ditë se ka ullë asë poshtë vetën. Tashi që do bajnë kjo? Kjo do kthehet komplet ato deficite që të mundët ti kompensoj të vetja dhe të dalin mirë tashi. Por kjo në vend që të dalin mirë, ka me dal eshkesh, edhe ma kesh se sa fut sparit, edhe me ullë se sa sparit. Se filloj më sparit, duke i njerue gjestin, berdh kesh se ajo gëzua dhe me thanë shumë, e jallal dhe me thanë sin muhabetin, por fill dhe me thonë në ragoje se pat problem e gjesti, bani shumë mirë. Faktikisht gjesti nuk lidhet, se ka të rego vetër me tanë atë energji dhe me thonë që po bën në 4-5 muaj dhe me thonë në big, dhe nuk i shterët energjia dhe me thonë kur që ka shterë dritash. Por, du të them këtë se kjo ka hinë dhe me thonë me mision për me shkatërruë, gjestin edhe është funi i lojës. Edhe du të ketë shumë kujdes, sepse 2 herë produksioni dhe me thonë ka dhanë, në finale ka dhanë çmimin të pa merituar. Fillimisht, nishin e ka dhanë të pa merituar, 3-shin e ka dhanë të pa merituar, dhe shpresoj që mos të bajnë me dhanë të pa merituar, mos me të dhanë ty gjesti. Mos ka hinë si mollë shërit dhe me thanë këtu, dhe me thanë për me të zirë ty e çmimi me shku dikun tjetër. Para ne do të jesh shumë i kujdesshëm në këtë pikë një funit. Sepse kjo ka ardhur krejt e pa mëshirshme. Nuk ka pas mëshira sa tërë. Ka pas vetëm falsifitet, duke të lpi mrapa ty. Kësaj kur dole ti ju dukti si bombë, atje si unë kur dal prej Big Brotherit, zot me e pasur ratin, dhe ti ku dhe të zhdukëm një në tjetër. Këtu ti ka thonë, me sinra herë sy me sy ty, nuk duhe, nuk kam njenja për ty. Nuk njej as si gjan. Mos moja si lej shpreset për mua. Pra, ato filmime, ato inqizime ishin për para. Shumë për para, që i ka bon, dhe me thonë, tek lloma e rrëfimeve.
dhe këtë I ke ditë. Por pikërisht ta nxorr apo stafet në pikën më kulminante e produksionit se kështu I ka bote tëna dhe me thonë. Me Junuan Sedra si ti kthehesh. Ato që je po atë mik, ta bëjshon mik ti kthehesh dhe me thonë si ujku në shpinë. Sepse është punon I regjizorët I mrapa. Ata punojnë me lapës. Janë me lapës e me letër për para. Një të dhirë ujnë ata tënë ditën e lume, tënë natë janë 24 orë me lapës e me letër duke ba regjinë. Se si me I ba ma bukur dhe ma interesante dhe me thonë skemat aty mrena. Ata janë në punë ata. Por, që si ty, si shumë tjera ty dhe me thonë, po ju demaskojnë, po ju degenerojnë, ja ullin figurën vetë si me ushqua dhe me thonë, me ecë figura për para, po ja ullin dhe me thonë autoritetin. Kështu kur zdini për veti. Kështu që unë kam për tënë fonësat e gjestit, gjesti është dëpsu pak ditë të funit, drona s'ka pas ditë të funit, ti lqojnë si raketa të drona, edhe ti ajapin I harmonia dhe I forës gjestit, si mos të lkunet, as mos tjetë dhe me thani I vobektin këtë fun lojet, por të rizgjallërohet prapë edhe pse ka hin kjo s'është as I pikë problemet, bajnë lojën e vetë. Komentoni si është menimi juaj në këtë opinion se dha shonë.